Kosova Republik, më shpallë pavarësi, liri, që shke do shte, a pe një kënë rrugën e mirë politikanë të unë, a pa menon që janë rrugë drejtë? Ju. Se? Se? Se janë. Ata ketë ka ujë, Isa Mustafa, Ramush Aradini, Hashim Thoti, që më rëzirë që akun pjakun rëmin. Ketë për veti. E Albini? Albini, ko shkurë? Po, Albini duhet me që shkurë, ketë njënë me shkurë, këtë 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 këtë. Qa për duke të Albin Kurdi? Po... Se të dikun mjenu, në ku për të shkejt, e martër të Allahvin. A? 200 kjo që i më kundë. A? Ku ku mardhën, që pja se në stoni, nota dorsë në gjukë tjesha në dëbushme. E kanë unë stokën, një përta mërë të këtë avisena, një të unë një shmina. A ba që asë tash ka ke bo që gjollu? A? Që ta përta mëra, ta fatë e hujtë. E shkuat stokën këtu, një ambasur gjoshtë e zgota, e thira ge ujtë, që përta përta mëjtë të konë. Ta ka përta mëjtë në to, i komë si këtu. I sa banë miliciku shkuat. Ako një dragoshtë me një shkohë në e të, ta qështu. Gjë shka vajtë. Ti tha njesën, sa ura shkojnë për dëbush, pi tjetë dhe ti, non bitë gjësa gjë. Ti bërderhonës, të supi i ka nëllë dromat krejtë. Krejtë, flamurë i qërtu që. Shërokët të bërtit. Edhe, sa këthe e të ka nuk e di. Na kanë pritë aty. A i shkavi ku du. Rune tha flamurën, tha mirë, tha. Flamurën, tha rune, tri herë shkavi. Ata përpore me dhomë, na përmarë. Kër më dorë të shqe, hajtë o va mua pas, e gare më përshqinë. E pëse po menan që Albin Kurti o të bo mirë? Po së, nuk o të ditë mirë. As Albin, ja? Jo, valohi. Se? U përte ku për të ketë. Ketë i ku për të ketë unë. As Albin, se do të ditë mirë? Nuk o të ditë mirë. Qka do të me bosi pas të jetë? A ko me shki e ko dhe lavere shumë. Edhe Albin, ja? Edhe Albini. Albin Kurti. E qka du t'me bona si mas? Kush du t'me kon krye? Du t'me kon a një ma i ri, ma i shkollu, ma qka? Për kër minister, për Kosovë, për plak Kosovë e kërtoj Kosovë, me ta sëroj e kome, se ka punu me i Shqipërisavien. Po a qëti me të ku marru në punetje bërënije, ku marru e punu në kokë, ja ku marru e në. Ta kanë për vete, i Shqipërisavien.